së bashku me kolegët e mi, që sa më shpejt, shumë shpejt, të mund të disponojmë një sasi vaksinash që të hymë intensivisht në procesin e fazës finale të kësaj lufte për të çliruar nga ky makth, nga ky armik që vazhdon të marrë jetë çdo ditë. Dhe vetëm vaksinimi do ta zbraps përfundimisht. Dua që të gjithë jenë sigurt që ashtu si kundër arritëm të sigurojmë kontratën me Pfizerin jashtë radhe dhe ndryshe nga shumica dërmuese e vendeve të rajonit që ende nuk e kanë një kontratë, ashtu si kundër arritëm të fusim në proces dhe do të arrim të përmbyllim brenda javës së dytë të marsit vaksinimin e të gjithë bluzave të bardha në Shqipëri. Ashtu, shumë shpejt do të fillojmë vaksinimin masiv. Shumë shpejt. Është vetëm çështje kohe e shkurtër, jo e gjatë. Nuk mund t'jap më shumë detaje, por jemi shumë afër. Dhe më vjen keq që nuk mund të them fjalën e fundit dhe mezi po pres që ta them fjalën e fundit.